gjitha dimensionet e saj, njerëzore, si politikane, si njeri internuar, si njeri që ishte në kryet pushtetit dhe pastaj njohu skajet më fundore të tij. Si lindi ideja për ta bërë këtë libër? Po, kjo ka lindur gjatë një bisede me Henry Chilin, po bisedonin për mundësitë e bashkëpunimit, edhe ai më tha që botojnë një kolan librash me personalitetet ndryshme historike të Shqipërisë. Unë u mendova ca, edhe pas të vendosa që t'ishte Liri Berishova. Më dukë më interesante. Për një sërë arsyesh. Më thënë, në rast të parë nga që është një njeri që ka pësuar dy herë rënje nga majtë e pushtetit. Më thënë, basë rënje së parë unë gjitë në majtë e pushtetit prapë, dhe kur u dukë që ishte pa ndryshushëm, më thënë kjo. Ky fat i saj, pëson një rënje tjetër. Dhe pastaj një tjetër aspekt i kësaj është që nga shumë të paktet, prej njerëzve të kupolës nomenklaturës, është që ka kërkuar falje publike. Dhe një arsye tjetër, jo më pak e rëndësishme, është që ka qenë grua. Zoti Shehu, ju përshkruani takimin tuaj të parë me të mbas rënjes së regjimit komunist. Ajo më në fund ishte kthyer mbas disa vitesh, duket sikur ishit formuar duke e ditur kush është Liri Berishova, ose me një lloj admirimi për atë si grua. Unë isha kthyer nga burgu, ajo kthehej mbas 30 vjetësh internim. Më thënë, unë kisha një ide për të, por nuk e dinja dhe nuk ma merte mëndje që ti ishte aqe kthjellët në gjykimin për atë regjim dhe sidomos për veten e saj. Kjo më përri që të filloj që ta admiroj. Përshkruani dy takime në dy lagje të ndryshme ku jetonit, një fillim tek rruga Durrësit, pastaj diku afër ish bllokut. I dyti ka qenë jo afër bllokut, por tamam brenda bllokut, domethënë nga vila që ka qenë e Spiro Kolekës, dhe ndërkohë i ke kthyer pronarëve të dikurshëm dhe ata i jepnin pjesë të saj me qira. Dhe aty kishte marrë një pjesë, kishte marrë edhe Liri Berishova me të shoqin, domethënë me cilin, me Maqeçova, me cilin kam qenë në burg më përpara. Edhe po rastisi që përsëri, edhe unë isha zhvendosur në Tiranë, përsëri rastisi që ti kishim shtëpit afër, as 200 metra në largësi. Duke treguar portretin e Lirisë, tregon në fakt